Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Zbulohet kura që do ju zgjidh problemin tuaj më të madh, ja si të forconi kujtesën te moshat mbi 50 vjeç. Dhimbjet e shkaktuara nga konsumimi i gjërave të ftohta, e njohur ndryshe si ngrirja e trurit, ose dhimbja e kokës e stimuluar nga i ftohti, është një dhimbje koke që disa njerëz e përsojnë kur konsumojnë një ushqim ose një pijetë të ftohtë në mënyrë të shpejtë. Dhimbja zakonisht ndihet në pjesën e ballit ose në të dy tëmthave, dhe në shumicën e rasteve nuk zgjat më shumë se 5 minuta. Shkaku i kësaj dhimbje është i debatueshëm, por shumica ekspertëve besojnë se fillon kur një substancë e ftohtë prek pjesën e sipërme të gojës ose pjesën e pasme të fytit, që shkakton qenët e gjakut të zvogëlohen dhe të ngushtohen, dhe si pasoj të zgjerohen me shpejtësi, dhe kjo mund të çojë në dhimbje koke. Receptorët e dhimbjes afër enëve të gjakut ku ndihen pare ati dhe dërgojnë mesazhe nëpërmjet fibrave nervore të vogla të një nervi më të madh që pastaj e çojnë në mesazhe në tru. Nervi trigeminjal mbar gjithashtu edhe sinjale të dhimbjeve nga fytyra. Truri lexon ndjesitë e stimulimit të ftohtë sikur vjen koka në vend të gojës, një fenomen që quhet edhe dhimbje referuar. Dhimbja e stimuluar nga i ftohtë është e zakonshme që ndodhë në 30-40% të njerëzve që zakonisht nuk ka në dhimbje koke. Shenjat janë të padëmshme dhe nuk janë në shenjat të ndonjë sëmundje të fshehur, edhe pse shumë ekspert besojnë se këto dhimbje janë më të shpeshta te personat që vuajnë nga migrena. Me qënë se dhimbjet e kokës nga konsumimi gjërave të ftohta janë të shkurta, ose janë shumë të vështira për të studiuar, dhe nuk kanë ndonjë konsensus se si mund të ndalen. Shumica njerëzve kanë metodat e tyre. Me shpeshta prej tyre është të rotullosh gjuhën dhe të prekësh pjesën e poshtme të saj. Dhe përsërisni këtë disa herë. Mënyra më e mirë për të parandaluar dhimbjet e kokës është që ushqimet e ftohta të konsumohen shumë ngadalë. Kjo është mënyra më efikase për të reduktuar dhimbjet. Dhimbja e kokës është shumë shqetësuese për miliona njerëz në ditët e sotme, por ekzistojnë shumë metoda natyrale për largimin e shpejt të dhimbjeve të kokës. Një nga këto metoda është pirja e ujit. Shpesh dhimbja e kokës ndodh për shkak të dehidratimit. Prandaj mundohuni të pini sa më shumë ujë gjatë ditës, si dhe të merrni me sporte ujore. Copa e akullit. Vendosni një qese me copa akull në ball për të lehtësuar dhimbjet e kokës. Kjo për shkak se akulli përmirëson qarkullimin e gjakut në këtë zonë dhe zbut dhimbjet e kokës. Asnjëherë mos aplikoni akullin direkt në lëkur, por gjithmonë të mbuluar me një qese ose me një pluhur. Gjethet e mentës. Gjethet e mentës kanë veti qetësuese dhe ndihmojnë në kundër dhimbjeve të kokës. Hidhni një lugë gjethe me mentë të grirë në një gotë me ujë të nxehtë dhe e lini për rreth 10 minuta. Më pas e pini si çaj. Gjithashtu edhe gjethet e mentës së bluar mund të masazhojnë muskujt përreth qafës për lehtësimin e dhimbjeve të kokës. Uji i nxehtë. Vendosni një borset me ujë të nxehtë në pjesën e pasme të qafës për të ndihmuar në relaksimin e muskujve dhe për të larguar dhimbjet. Gjithashtu nëse keni dhimbje koke kronike, mund të vendosni këmbët në ujë të nxehtë çdo mbrëmje para gjumit, gjë që ndikon në uljen e dhimbjeve të kokës. Molla. Si molla, ashtu edhe uthulla e mollës ndihmojnë në kundër dhimbjeve të kokës, pasi kthejnë në balancën normale të acidit alkalin në organizëm. Provoni të hani çdo mëngjes mollë të spërkatur me pak kripë natyrale, si për shembull kripë himalaje, kripa hawaiane ose kripa indie e pasur me minerale. Gjithashtu mund të pini ujë të vakët me disa lugë gjethe me uthull molle për të larguar sa më parë dhimbjet e kokës. Mund t'i shtoni ujit edhe uthull molle dhe pak lëng limoni dhe mjalt për të ndihmuar në qetësimin e dhimbjeve të kokës. Limoni po ashtu është shumë efikas në kurimin e dhimbjeve të kokës. Pini me ujë të vakët të përzier me lëng limoni të shtrydhur. Në të mund të shtoni edhe kripë natyrale himalaje, e cila është shumë e pasur me minerale, si dhe cila mund të përmirësoj shijen e pijes. Se dëshironi të përmirësoni shijen, mund të shtoni lëngun e frutave të shtrydhur në këtë përbërje, për të përmirësuar më mirë gjendjen e kësaj pije.
Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu. Për të ndihmuar në parandalimin e dhimbjeve të kokës, në ndihmë ju vjen edhe vitamina E, e cila është një vitaminë që mund të ofroj qetësim. Vitamina E mund të luajë një rol për simptomat e dhimbjeve të kokës. Kjo mund tjetë e vlefshme për femrat që përjetojnë migren gjatë ciklit të tyre menstrual, pasi vitamina E mund të ndihmojë hormonet e tyre të mbrohen në mënyrë të barabartë dhe të parandalojnë simptomat. Vitamina B. Disa vitamina B mund të ndihmojnë në mbrojtjen nga dhimbjet e kokës. Ulëtimet kanë treguar se përfitimet përfshin folatet dhe vitaminën B6 dhe B12. Kjo mund të luajë një rol në parandalimin e dhimbjeve të kokës dhe gjithashtu migrena do të reduktohet dhe simptomat e dhimbjes së kokës gjithashtu. Kafeina. Pirja e një pije me kafeinë ndihmon kundër dhe ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve të kokës. Kafeina në vetvete mund të ndihmojë në reduktimin e simptomave të një dhimbje koke të tensionit ose të migrenës. Kafeina ka tendencë për të çlodhur rënet e gjakut, të cilat mund të mbështesin qarkullimin edhe të lehtësojnë tensionin. Magnezi. Një përmbledhje publikuar së fundmi gjatë vitit 2018 sugjeron se njerëzit që përjetojnë rregullisht dhimbje koke ose migren mund të kenë më shumë gjasa të kenë nivele të ulta të magnezit. Shtimi i magnezit ose ushqimeve me magnez në dietën tuaj mund të ndihmojë në uljen e dhimbjeve të kokës ose në parandalimin e tyre në çdo rast. Teknika e relaksimit mund të ndihmojë shumë njerëz nga simptomat e dhimbjeve të kokës, duke reduktuar gjithashtu stresin dhe ankthin. Teknikat e relaksimit përfshijnë praktika të tilla si frymëmarrja e thellë e barkut, vendime të drejtuara, por edhe përqendrimi aktiv në zbutjen e muskujve. Masazhimi pikave të presionit të caktuar mund të ndihmojë në lehtësimin e dhimbjeve të kokës dhe zvogëlimin e dhimbjeve të tyre. Shumë njerëz mendojnë se masazhi nofullës ose qafës mund të ndihmojë në lehtësimin e tensionit dhe lehtësimin e simptomave për ata që vuajnë nga dhimbjet e kokës. Pagjumësia mund të shkaktojë pashtu dhimbje koke, ndaj edhe rekomandohet që të flini mjaftueshëm të paktën 7 orë gjysmë gjumë çdo ditë. Ndonjëherë intoleranca e ushqimit mund të jetë shkaku themelor i simptomave të tilla si dhimbje të forta të kokës. Nëse një dhimbje koke duket si shfaqet pas migrenës, mund të jetë dobishme për njerëzit që të mbajnë një dritare në ushqimin që konsumojnë çdo ditë. Kjo mund të mundësojë atyre të identifikojnë edhe shmangjen e çdo ushqimi që mund të shkaktojë dhimbje koke të forta. Çajrat bimor mund të jenë një mënyrë dobishme për të qenë të dehidratuar. Për shembull, çaji i xhenxhefilit mund të ndihmojë në lehtësimin e dhimbjeve të kokës. Një studim i publikuar në vitin 2013 zbuloi se pluri i xhenxhefilit është efikas dhe mund të gjendet si një ilaç i zakonshëm për zvogëlimin e migrenave. Një çaj i thjeshtë me ujë të ngrohtë dhe plur xhenxhefili mund të ndihmojë në lehtësimin e simptomave. Çajrat e tjerë përfshijnë ato të mentes dhe të kamomilit, cilët kanë një ndikim shumë të mirë në përmirësimin e cilësisë së lënies së dhimbjeve të kokës. Trupi ka nevojë për 7 deri në 8 orë gjumë që të funksionojë si duhet. Nëse flini më pak, atëherë keni diçka që mund të shkaktojë në organizëm edhe panik. Hormonet arrijnë në kulmin, bashkë me rrahjet e zemrës, tensionin e gjakut dhe stresin. Këtë gjë e thonë ekspertët e sëmundjeve neurologjike. Një zgjidhje e shpejtë për këtë problem janë disa medikamente kundër dhimbjeve që funksionojnë më njëherë. Nëse mundeni, përpiquni të dremisni për 30 deri në 40 minuta dhe të jepni mundësi trupit të funksionojë më mirë. Një mënyrë tjetër përse mund të keni dhimbje koke është edhe gjumi i tepërt. Nëse flini më shumë se 9 orë, atëherë bie niveli i serotoninës, një hormoni që liruar nga truri. Sa më të ulta të jenë nivelet e serotoninës, aq më pak qarkullon gjaku në tru, gjë që mund të nxjesh dhimbjet e kokës. Në mëngjes, nivelet e endorfinës, hormonit të humorit, janë të ulta. Një gjë e tillë mund të shkaktojë migren te disa persona. Mungesa e hormoneve vështirëson qarkullimin e gjakut në tru dhe rrjedhimisht krijon dhimbje koke. Aktiviteti fizik në mëngjes nxit prodhimin e hormoneve dhe mund të pushojë dhimbjet të kokës. Nëse një natë më parë keni tepruar me alkoolin, atëherë përgatituni për dhimbje koke mëngjesin e nesërm. Pirja e alkoolit shkakton dehidratim dhe pagësim të qarkullimit të gjakut.
Mënyra më e mirë që të hidratoheni është të pini ujë të pasur me elektrolite. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.